O bizenet e vogla, o bizenet e vogla sa të bukur jeni për sot. Në fakt, dhe si jemi? E filluar portokalli. E filluar hëna me këto tema, me këto gjëra, në fakt që po kjo është Shqipëria. Po ndonë në Shqipëri, e kupton çfarë që ndodhë, dhe e di pse e gjitha kjo. Sepse sot nuk ka, më thënë, bashkia e Tiranës, me këshillën e saj bashkiak, nuk arrin të mblidhet, miratojnë fondet, për deca parcela të reja. Moj vajza se si ju kam pyetur, me shëndet, mirë keni gjëna, po? Jo, tipi, në sharra, po në shistufin. Nga ju bi për mbarë. Kam përshtime që ju ka sharra, lash qoftë. Jo, e po sharra e ka. Edhe ti, gjithë kjo lagje unë në ka për sharra. Po deshe ti për ta ngërlik, të blokosh gjithë trafikun e Tiranës, dhe shkosh shistufin, mua beti jotë. Po jo, jo, po sharra takon. Aty ku banon ti dhe unë edhe vajzat. Unë dhe Lea Manet në kalon e para kryeministrisë e kom shumë qef. Jo, para kryeministrisë. Të aty të aplokosht të asinë. Para kryeministrisë e t'hap ka pakur e... E t'hap një një pra më pundime. Dijo, do e frushe dhe një Andon Ledhi. Andon Ledhi, bukur. Ate dhe mindiruar, ju më lekë se të prejtë në transmituam ca pamje, ku të regonim se si tashmë Lana, këtë Danubi blu në thëjzë e Tiranës, po prishtë strukturën e vetë mbajtëse. Betonëra, e plerëra, e gjëra, gjëra, gjëra. Po se të rëmben Lana. Absolutit, po të rëmben kjo gjë, të rëmben. Mishte emision që a thunë, dodhemi tek zone e Bryllit të në Tiranë. Po të qikoni, nga kjo pjesë e poshtë, i gjithë starat i lumit Lanës është dëmtuar tërsisht. Dhe vazhdon dita ditës, ujë të gry edhe pjesët të cilat janë të gjelbruara. Transmetuam, ndërkohë që thotë Bashkia e Tiranës, drejtoria e informacionit, drejtuar televizionit Dragon Channel, redaksisë e emisionit Qathu, lënda informacion. Lidhur me lajmin e bllokuar një ditë më parë në emisionin tuaj, informojmë se, dy pika. Ky projekt i parashikuar për të realizuar që në fillimit e vitit 2014 u bllokua për shkak të bllokimit të buxhetit me urdhër politik të kryeministit Edi Rama. Ashtu është. Çka unë besoj, kupton apo jo? Me zhbllokimin e buxhetit, me vendim gjykatë në muajin shtator nisën procedurat e prokurimit, siç parashikohet në legjislacionin shqiptar. Procedurat kanë filluar dhe është lidhur kontrata me firmën fituese që do të kryejë punimet. Bukur. Për shkak të rreshjeve të këtij dimri, punimet nuk kanë nisur ende. Pritet përmirësimi i kushteve atmosferike për të nisur punën. Inshallah. Parashikimi në përputhje me të dhënat sinoptike është se për javën e tretë të muajit prill do kemi kohë mirë që të fillojnë punimet në lan. Pra javën e tretë të prillit. Po se kanë thënë se nuk thahet betoni, duhet. Jo, se janë dhe plakat, prandaj janë dhe plakat. Po presin plakat. Më konkretisht, punimi që do bëhen në lan, më janë tre plakat dhe plaka Rama, do të thonë edhe Rama plaka fundi që duhet ta prill. Plakat ngërtë një tënjë, etj, etj, etj. Edhe ju këtu kur po. Tu janë, po ndodh tani. Më konkretisht janë këto veprime. Riparim dhe riveshje të skarpat... Ikja plakave. Ikja plaka, po. Riparim. Riparim dhe riveshje... Muratori do bojkot nga frunera. Po. Riparim dhe riveshje të skarpatave 4500 metrë katëror. Pastrimi në ertësh rreth 1500 metrë kub. Riparimi kolektorve që shërkojë në lanë. Riparimi të pjesëve nën ura dhe rrethimi me kangjëlla. Pra, në morë, psh, poske ura lanës. Ure, shqyqy që janë ato psh, që dzirë edhe shplan lanën e kolektorëve. O më falë një pyetje ka. Nese gjithë se si unë duat të farendore bashkë një lanës për reagime. Jo, falim dhejtë. Jeni absolutisht të faqëm të pjesë. Pa, pa. Fajnë e ka, Edi Rama. Ajo plaka e fundit. Dijo, si më ka qeli gjefe në lagje. Së po i tregoj të quni kush është gjefja, pema, lithi. Ajde ke taraca ime, mome. Kam 12 vjetë që shof flutra me sy. Ajde ke taraca ime, ke blet, ke flutra, ke 60 loje pemësh. Pjesh, kajsi, kanë qelë, dardë dhe kanë qelë. E kupton që t'ka shku një flutur 12 milion lek deri tashi? Vedëm nga ato pemë që i ke vu për pa i flutur. E nga jo flutur, jalla a vjena nuk vjen. Vjen, vjen. Vje flutra pasu si a shkallë dhe kur... Natën e mirë dhe përshëndetje! Natën e mirë dashurisë! Nesër avazi, nesër! Dzidzë, dzidzë lojnë! O, vidma me ty e kakë! Hajde, të rriti vajzat! Lere ti shopak! E jo, për i shikon ti për ja, ka shi për i shikon dhe njerësit! Floca!
Jo, fal sop. Sa e di se ç'ndodhi. Kur thriti ti shikojm vajzat dhe Rudi regjizori ul te monitori. Edhe ai djali, edhe ai djali Putit edhe ndroi butonin ja. Jo, jo. Çndruan. E po shikonin, rini te dy kshu. Brylin te butoni tjetër. Ah, bravo, bravo. Okej. Zonza!